Mbi 150 persona janë paraqitur prej 2 ditësh në spitalin e Krujës me shqetësime të ndryshme, kryesisht me simptoma diareje, të vjella, dhimbje barku dhe temperaturë. Të smurët janë të gjitha moshave, nga fëmijët deri tek të moshuarit dhe janë nga të gjitha fshatrat e Krujës. Dyshimet e tyre të para lidhen me helmimin nga uji i pishëm nga rrjeti ujësjellësit, që në Krujë konsumohet masivisht. Kur kanë fillu? Mbrenda. Keni konsumu në i gjokshme? Jo, s'kam konsumu në i gjokshme. Ti e shushime me zakon që si kërët? Uj, keni përdor uj në qesmës apo uj? Uj në qesmës, to. Uj në rjetit, ha? To. Edhe ju keni shqetsime? Po, s'kam mërë. Dvila. E kur ju janë shfaqë që ta shqetsime, zonë? Që mërëm. Mërëm, ha? Keni konsumu uj në rjetit? Qa shqetsimi keni, one? Ce keni konsumu në ushqim? Ushqim si për herë, ujt keni konsumu, ujti. Po, ujt e rjeti, po. Në, ata në gjinës, në, ata në gjinës, për në bjerën, të rejnë gjinës ka qenë. Nga ana e personelit të shëndetit publik janë marrë disa mostra të ujit të rjetit të cilat janë dërguar për ekzaminim, por analizat vonojnë afro 2 ditë. Policia ka njoftuar organet të shëndetit publik dhe të autoritetit kombëtar të ushqimit për të sqaruar situatën. Nga ana tjetër priten analizat nga DSHP-ja në Krujë dhe në Tiranë. Grupi hetimor ndërkohë po kryen të gjitha veprimet procedurale me qëllim zbardhjen e shkakut dhe sqarimit të rrethanave të këtyre rasteve. Ndërkohë nga ana e bashkisë dhe institucioneve të tjera nuk ka asnjë qëndrim apo lajmërim në lidhje me këtë situatë mjaft alarmante.